E prita, por nuk më erdhi. Kën e keni prit gjatë jetës që e keni prit gjatë edhe keni kujtu se vjen, por s'ka ardhur kurrë? Një vajzë, ndoshta. E prita një vend pune në një institucion dhe nuk më erdhi kurrë. E prita, po pres prap një shpresoj shumë një vajzë, po deri tani hala kurgjo. Okej, uroj ta kesh, të bëhesh shumë shpejt nënë e një vajze. Më thënë kë për pora ditë. Ndashe me ta knu kangën. Po te di që e kom prit gjekun me taku live, po s'po muj. Au, përgjigje lemonat. Hajde përgjigje ma interesante të vërtet. Po për dash një ditë e mos më shplota se nuk po muj me fol. E prita, por nuk më erdhi. Ose s'ta knoj kangën. Po nuk u merr dashnia. Cila? E para. Do më thonë, ti ki pësu ngulitje qysh në dashninë e parë, apo? Po. Okej. Edhe, qa u bo? Ja, nuk muj me fol ma shumë. No comment e di. No comment. Na ka marrë në qafë që emision, që ka qenë no comment. Pamje pa koment. E, a jeton sot ajo, Sonja? Po. Po, afër a larg? Po, larg, larg. Larg, okej. Kam prit shumë sene, por nuk më kanë ardhë. Po prita mas 14 vjetë më ka ardhë dhuratë. Qa të ka ardhë? Një vajzë, me kënu me të dha edhe kur kanë lind vajzat e kryetores Kosovës edhe mu më kanë lind mas 14 vjetë, vajzë e kam. O me jetë gjatë e paq. E prita një punëtor, po nuk më erdhi. Për qa e prit? Për çka e pritë ta bojmë prallë që tash? Mos kesh. Mos, a më bërtita apo më doket? Jo, më A, okej. Për çka e prite? E prita punëtorin për me ardhë punë, po nuk u paraqit hiç. Për çka e ke prit, po pës? Po, po me fillu punën. A ti, dita pare punës ti ka qenë? Po, dhe dita Edhe s'filloj, a? Nuk u paraqit, nuk u paraqit hiç.